të rishikues, mirë se vini në emisionin Star, do t'jemi edhe këtë mëngjes së bashku për cilat gjerat bukurat e cilat kanë në kuptimin e plot të fjales rëndësin maksimale. Këtë mëngjesë në të fokusohemi të një këni njëri shumë dimensionali, cili prej 25 vite shpunon në, në fushën dëntare, si një mjek stomatolog, por jo vetëm. A i është një orë për kopshtin e ti, që vajtë më ndryshë si kopshti edenit, në të cilin ka realizuar gjerat shumë të bukurat dhe të veçanta, duke një shpel kështu edhe risi në këtë fush, e duke i quditur edhe të gjithë biologët dhe të gjithë atate të cilat meren me bimët dhe i studiojnë ato. Po përveç këtyre dy fushave që ne përmëndëm, a i është i orë si një studiue, si njëri që po shkruan së fundmi dhe së shpeti do të botoj dy vëllime të reja, por nga nga tjetër ka realizuar edhe shumë dokumentarë ndër të cilat mund të specifikojmë ranje lisit ndera e fisit, transmituar nga të vini channel dhe gjithmonë shosh Leshi ka rrit bura, një këngë kjo realizuar me vlezrit Leshi. Sot është tiftuar për realizimin një e një këngë të re, të lanquar e cila mba në tekstin e ti dhe në fakt është një histori e cila fletë për këtë zonë, për gjimajt e duke dhe është e nga këngëtari Zedbega. Me një në studio, studiuesi, shkrymtari, stomatologu, por edhe biologu mund të quajmë kështu, Mark Bobnaj. Mi më nëgjesi Mark dhe mirë se erë dhe shumë knajtësit të kemë në studion time. Mirë më nëgjesi është knajësi që të jemë prezent për para publikut në studion të u. Knajësi është e gjithë a jona dhe më dhejo të të falenderoj edhe për lullet e bukura që nga ke siel, nga ke zvgoruar studion dhe janë të gjitha lullet e kopshtit të markut. Dhe atje ka ju vetëm lullet, por edhe bimë shumë bukura të bukurat e tjera frutore të cilat a i ka kombinuar me njëra tjetërën duke bërë kështu edhe gjyra shumë të veçanta dhe cilat i kanë shtë të cilën ti e realizove së fundmi, si lindi kjo ide dhe si e erdi të këty realizimi një këngë që më tepër në fakt është historia e kësaj krahine dhe kësaj zone. Shumë ide njëri i fillan për të realizu diçka, por mund të devjojnë një farë mm -hmm. mund të realizojnë edhe diçka tjetër, e kam për zakon në gjithë dhe punë që fillaj, mund të kalejnë në ushtësi për dhe në dhe, dhe hemi në së tjetër. E tjilë ka në dhe me kangën. Mm -hmm. Ka plët tri vjetë që studiëj, gërmoj, e të tjire, e të për një liber për gjimajt e edukazinit. Gjatë rrugës, se me thanë gjatë këti ultimit studimit, gërmime, tjera, tjera, e të tjire, e të tjire, më dalin disa personalitete në thojza të panjohura, jo vetëm për gjimajt, por edhe me gjerë, Po janë personalitete që nuk njifën, jo vetëm që njifën, jo vetëm të rrëjë shqiptare në Europë, por edhe në marë botën. Kjo më nëziti që të devijëj nga ultimi, pra të kalej të kanga. E, sa dhe pak për librin, është një risije veçant në këtë liber, kam qefë që të bëj edhe saime, diçka nërshime, e, për shamull kërkoj që të bëj registrimin e popullësis, ku dhe që nëllet. Kam gjithë, për shumë, njerëz familje që janë largu nga gjimajt edhe me shekuj, të konvertu edhe në fetë të tjera. Por fatë mjërësisht, më janë përgjithë në mënyrë, a kupten, kretë të po papritun, në një shenosht të apre atyne që bashkjetojmë, që diftohen shumë indiferent. E, një kapitull të veçantë, pra ky është nër kapitull të veçantë, mm -hmm. një kapitull tjetër do të jenë, edhe të veçanta të gjima, vjen disa ve, veçanta që zorë gjinë në zonë ati. Ndërko, ne flasim për gjima i të duke gjinë, të zonë në të cilën sigurisht ka shumë të veçanta, por do dojë të dhja kush janë gjima të dhe a shkruar më herët për to? Bo. Atër, është një zonë, një fshat, i populluar qysh nga viti 1460. Si mas disa studimeve, disa autorve. E, bile për ilustrim kam sil një pëm të fisit të lija. E, daton nga viti 1360. Pastaj, si pas studiusit, Gjesh Bëja Gjiu, Geneza e por e gjimajve, pra, nuk flas të gjitha fiset, po pjesa dërmuse me më pak fise se që njëhen sët, është nga mushani. Mm -hmm. Kjo, si ma studiusit, në analizat e genesh që banë në universitetin e Massachusetts, përsa këtohet geneza 1.400 vjeqare. 1.400 vjeqare, vjeqare, po, përveç genez edhe smun shmëria. Mm -hmm. Unë fatë kam njësë një genez personal edhe presë që shumë shpejtit <laughs> të, të mërëjnë. kështë edhe edhe përfundimet edhe <laughs> konkluzionet po, të edhe të ura. Të shtë punullën gjimajt. Sa po kalën thejethin të gjithet din, E, linja paralel me lumin e shales, mm -hmm. në prendim janë vargë malet e malsis madhe, dhe ku fizot nga fu pulti dhe pastaj në linje nga shoshi. Janë majet larta, si biga, boshi, lëboni, janë disa bjeshkë të vequara, si që janë bobnajt, njemza, qafnena dhe pepqi. Një veçant, një e veçant në gjimajt, ashtë Kalaja e gjytetit, mm -hmm. kjo është kalaja në mesjetare, ku vjen fill nga mosha, mas kalasë se drishtit. Æshtë një gur me kryq, i rralë, 4,20 m, me 30 cm, që kjo ka mahnit edhe studius, dhe ta shofim edhe ma vonë. Æshtë edhe një shkam tjetë, një gur, i cili që u e gjur më është mm -hmm. ka disa veqërriti jashtë zakonshme. Në territorin e Gjimajve ka dy kula 225 vjeqare që kanë shërby, po, ka dhe një, një një risi tjetër, mm -hmm. e, në kuadrin e zejtaris, plët 140 vjeqare, 185 vjetë për para, në Gjimaj e është përlu shguni. Shguni është materiali lana a parë për gjamadën të për me fjellë për robet komëtare. Pra, kjo zeje, a e qujtu në Venicë, është nëll no në gjimaj e të shumës. Pikër ishtë atje. Po. Cilat janë veqërit e natyres e gjimëve? Po, për veqërit e natyres e gjimëve, ka shkru të dërjypen, Frans Nopqa, Roselejn, atë Valentini, atë Marjan Prela, deri së funit të kësë e sot, të shumë Gjovalin Shkurtaj dhe Selman Sheme. E ditë dërham, e, ka jetu për pesë javë, në nëgjimaj, në shtepin e Nik Marashit, studiusja, është diçka e veçantë, pra ka akoma njerëz të gjallë të kësaj shtëpie të Lulashniks, që edhe e kujtojnë nga mosha e vogël e kujtojnë, ajo e ka marrë në shtëpinë edhe dru, është ngarku bashkë me gratë e shtëpisë. Bile të vjen keq se janë disa foto në internet ku dalin dy gra, malësore të ngarkume në shpinë njëna është e ditë dërhën. Pra, si me thanë, ajo është familiarizu me këtë familje, mas këty në jave është rikëthy edhe i herë mas dy vjetëve. Pra, si me thanë, kjo ka ka një farë mënyret si shpija saj. Të është i përgjimajt, për majnë e bigës, mm -hmm. të ka nga 16 mëlet, kulqedra e fishtës, janë disa avajgje të goditu në për majnë e bigës, edhe për orë dhe zana. Pra, nga maja e boshit, si shqyut, maja e bikës, ashtë shqyut ven i orë dhe zanave. Edhe të gjithë këta studius të huaj, e përmenin këtë vend të shajtë, ose kalova thot nga veni i orë dhe zanave. Edhe në qovë se nuk e përcakton venin, pra kush edhe, edhe ashtë shqyut, kja ashtë shqyut orë e shalës. Cilat janë personalitetet e të shkuarës dhe të ditëve të sotme të cileve i detikohet pikrish kënga? Po, atëherë, gjimajt ka një përhapje gjëgjerë fillohet, po fillojnë, po thona, si ma studimit franceskanve në një material, gjinën që nga selca. Mm -hmm. E me rralë, shkodra, si me thanë, mund të themi në thojza ashtë e mi populume. Për shamu, fisi Alibali, Isaja, kjo fëtë mirë atje ku ashtë, më ka pas mahnit me një studim, me një porë, të vjenë keqë, sepse nuk kam kry një porosi të profesor Ahmet Tosjes ndijes pas në thotë e margë gjithë shka shkryi. Unë sëtë për fatkeq i sa nuk e kam. Atëherë, familjet Bala, për shamu Agroni, djali profesorit, ish gazetar për fatkeq nuk jetën, skenaristi televizionit shqiptar, ka realizu një dokumentar përgjimajt, ose një postulat e ti, është shumë i goditur që e lenë në këtë librin, jam shqiptar nga Shkodra, i linu në Tiran, me origin nga gjimajt e shalës. Ky është identiteti im, asë që nuk e kam zjedhur, asë që nuk dua ta mohoj, asë nuk dua të më paragjikojnë, zotin adha prej ardhjen, ne mund të zjedhin vetëm të ardhmen tonë. Familje tjera, flitet shkruhet, se mm -hmm. i pari, banor, i parruc, është bardh uca. Ma emni u transformu, njerëz erdhen afer bardhit, edhe na del emërtimi i par Janë pastaj tre vlezër, doda, e shpërmullet e ndutas, noci, nocaj, pera, në e, pera, në perash. Mas, pastaj, familja dvukatana, bala në pej, prizren Gjakov, Europë, në Amerikë, boletinët në Mitrovic, në shumë venet e Europës dhe të botës, dhe sa po kemi në, në sfënd, profesor doktor Hasan Lpaja. Unë kisha dhana sepse kjo është me uri nga ghimaj, u lidha me të edhe i thash, moseni nga ghimaj të e tira atyre, tira, tha fatkeqësisht, këtë detaje, nuk e di, ju falë në resëm gjithë, si me thanë, genezën, mm -hmm, unë di nga gjyush, isha shumë i vogël, se jam nga shala e duga gjinë shkodrës. Mm -hmm. Edhe jam bashkëpunus me atë qa mund të, a kuptanë, mund të keni. Mm -hmm. Tash veqërit e gjimajve janë shumë pikante, si shta me përpora, kalaja, kisha, ku gjeshka sriot ka bo një një takim me krejt e malsive për një beslidhje. Po shumë vite për para, profesor Ahmeti më thoshte që kam ulla që nga 67-ta, kur fillova punë në dugazin, që të dhenhet një emërtim, në një shkam, në një blok, në atë shkamin e gjytetit, që shifet edhe në klip shumë karakteristik, shumë i veçant, sepse me datën 14 majt vitit, ka zgjegjë kastrioti ka bujt një natë në nënë në mavris. Po nuk u realizu, bile, bile, në tekstin e kamës, se me thënë një, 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 një amendet të, të pathu të profesor Ahmetit, më duket si kur e kam bile, bile, gjatë këti ultimit, është diçka e veçant, gjatë ultimit, Në, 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 në rrugën që të shkën në drejt pultit, ishte një familje shumë e pasëm, si me thënë, kishte edhe një farë industrijet, ku bandë edhe derdhin e metaleve. Gjegj Kastrioti këtë natë ka bujtë në këtë familje. Të nesërmen, ka gjithë këmboren e kishë të gachme me mishkrimin e ti, kjo është familja Changa në Shkoder, mm -hmm. pra emërtimin edhe sëtë, po të pysh bile dhe edhe të moshumit e tyne, fjala qang, mi emni e tyne, ashtë nga kja kumon, ardhën shkoder. Ashtë më nëjë shumë e veçan, shumë e rral, ashtë një lejthin e pa në botë. Ashtë 103 cm e të rash, ashtë 26 m 10 cm gjatë, mm -hmm. ka disa karakteristika të pa imaginushme. E, jam konsultu me profesor Sazan Gurin dhe të tjerë specialist të fushës, Në vjen kësë nuk ka një institut, një laborator në boqë që përsa këto moshën e sakë. Kjo, karakteristika veçant është sepse, nga 103 cm të rashësia, ka një zgavër që mund të zajnë matë e përse një njeri mërën, po gjenja saj është shumë e mirë, edhe unë i kam shërby dyhe që i kam shku me asë kam mund. Kokrat e lejthins janë disi karakteristike të lejthins dhe tjetër është guri me kryqë është mm -hmm. 38, si thash edhe për para. Ja, ku e shojmë, tani, po, monument në atyre. Gjatë një konsultimit me profesor në rritën, se i kënë fidhimisht, unë të banë shaka, si që kam zakon, një gjitha markë. Ky është improvizim. Mirë, po kur hapi figurën, po, ky ka detajet të tjera, më falin thash këto, nuk i njefë, që duhet studiu. Gjurë ma shajtë, masanej, ka një diçka, është një, një shup lakë, Në, në shkam e leja, ka të gjitha gjurën të e kavzhesh të pjake në te. Një karakteristikë ashtë përgjima e tjetër, sepse ka 62 burime e ujtë të emertu, me qika me emertu, 62, nuk mund të nodhën në një fshat. Shumë interesant. Ja në Shqipëni, po në është të dhe me gjërë. Përsa i takon personaliteteve të kangës, mm -hmm. atëherë ashtë, kam fillu me vatë lekë gjokën. Ashtë përfasësus i San Gjaku të Shkodrës, në përbadhjen me një përbinsh, që është një histori shumë e rallë, shumë e veçantë, dhe ati ka këput kokën. Ky personaj, mund të qujmë tashma negativ, kishte për 98 koka njerëzish, në dy liftim, ky arriti që ta më poshtë. Nësa jetë një teknikë edhe dhe këshidhave të pleqve që e kanë porosit për para duelit. Mm -hmm. Ashtë familja Boletini, Po më origin për i gjimajve, është edhe përbamja familjes së ti, marë nga libri i nipit, është ka funi i... Mm -hmm. a, ku janë, në shtetë brez, është origina në gjimajt, masanej, i kalum në drenic, kuptohet, janë shtetë brez një tjera, derin ditë e esotme. Bile, jam taku, kam edhe një foto me nipin e ti. Mm -hmm. Tjetër, ashtë këllë shala u si i tresin luftarve dugazinit në luft bashk me drejtusin hodë Sokullin në Tarabash. Sokull Kula në luftimet turko-serbe pra është i biri në, dhe në lidhjën e prezrenit bashkëpuntor dhe familja ti ka kënë shpi ku ka pas hymi e dali baramcurri. Gjur Kula, 16 vjeqë vrek Bylyk Bashin, zelet në laga në menimi 1871 tek dugajt e reja. Kurse avdikola, i funit me i fjalli i vlezën, dhe është përfasësus i dugazinit, e, e shofim në takim me Frans Josefin, për mërrujtjen e kufive, dhe në menim 1917, dhe përfasën dugazinin në një takim me papën. Interesant e sot. A dhe personalitetet e verjut, në një, me than, në një takim me papën. Përse në takim me tjetër, është qërim Delia. Ky pa të vëra Brahim Agen me 1890 në prefekturën e Shkodrës. Ju i dini të gjitha Tëp... me vite, me pa, data, pa, me janë, sa bukur. Janë pjesë e kopiu si me, si më thënë, <laughs> nga, nga maketi i libri. Po nga të gjitha të personalitete, unë i kam radhit. Shumë, shumë bukur, Marë. A kuptën të... edhe në... Pas të i vinë, brezi me poshtëm, është paloknika. Pra, shumë për e të njëtë tash nuk e kuptojnë. Mm -hmm. Palok Nika është personaliteti që për unë futbolin e parë në Shqipëni. Pra, një ideali ri për e gjimajve. Ka hartu, ka promovu, ka organizu dhe ka kënë bashkëgarus i rrethit parë qiklistik në Europë për amatorët. Pra, është një diçka e veçantë. Ka kriju klubin Vaznia. Pra, kur flitet për klubin vlaznia të vitit 1919, ashtë Paloknika. Po ky është edhe kryus i klubit 17 në nori. A kupten? Ashtë edhe trenjer i kësa i skuadrit. është botus i par i gazetës Sporti i shqiptar. Mm -hmm. Luj Shala, ashtë gjyqar i par i fifës një tjetër djela ka kryu, ka themelu komtare shqiptare, ka themelu dhe ka kanë ka garuën të gjitha e, në të gjitha aktivitetet e alpinizmit shqiptar, ka krend edhe drejtues i alpinizmit për shumë dekada, studius shkrimtar i sportit. Të gjitha për Luis Shallën, lën të dy këta personalitete të sportit janë qujt mretën të sportit shqiptar nga i madhi Besnik Dizdari e shumë të tjerë. Shumë bukur. Pas taj vjen, dëme edhe Radoja, familitari shkodrës, është i familjes Radoja, brezimaj, filozof, studius, shkrimtar dhe përkëthys. Shukë cukë Radoja, në agronom të e parë shqiptar, studius, shkrimtar, pedagog. Ashtë Renato Radoja, kjo jetën edhe sot, e, mjeshtër i malë, trenjer i shekullit, basketbolisti me mirë shqiptar. Vinë pas taj, po nga familja Radoja, Robert Shukradoja, të gjitha një ofim, mi eshtë rimal, profesor, pianist, kompozitor. Motra ty në Terezina Shukradoja, shoqja e profesor Astrid Grevz, mi e tre basketbolit, tërëmlet her kampionit i Rans. Paste Gulljem Radoja, aktorin të gjithë e kena një ofë, mm -hmm. kine astë, artisi meritumë. Pasta i vjenë, nëtsëm Hill Martini, ashtë një pi Radoja i ve, është nërpiktor të matë mëlloj të lëri lindjes, te për një uftur në qarqet artistike të Romës dhe të Parisit. po taj vjenë Palok Lulashdaka, doktor i shkencave, studius, bibliograf i gjunës Shqipe, nga viti 1844 dhe në 2008-en. Ashtë vlajt i Lulashdaka, gazetar, publicist, drejtor i sparë, profesionist i sporti shqiptarë, dhe i revistës Hosteni. Ka qenë vite me rralë drejtu si televizioni shqiptarë. A, interesante. Vim të brezi më i freskët, me, me, që... me qunë atë Të fundit. Kemi në një akademik, akademikë. Mjeshtër sportit, nën kampion bote, 12 herë kampion dhe rekord në, në munje. Dhe i funit fare, si i thujnë, është General Petri Quni, përfasusi Shqipnis NATO. Më mm. mjaftën vetëm kësë, ko kontribu për të ditur, e, se sa. shumë për dugajinin edhe nga pinonësat e veda, mm -hmm. si me thamë. Më vjenë vërtet të Në këto, e, të, më vjenë keqë për ditë shka, sepse në, në të gjithë më, këtë mori personalitetesh, kam arritë të fusë vetëm një femën. Pse? A, pse. E, në rrëllë por e kam futë... Dhe fut, kush është kjo femër? Kam qene detyru me me fut të rezina radoja se ishte e familjes. Në fakt tekstin e kongë se kisha pregadit edhe për të tjera, që ja vilden, se janë një, mm -hmm. një, një, një potenciali po, shumë të nërë, për efekt të kongës. Por efekt të kongë a kalote masanej në, në një poem, mm -hmm. e, ku nuk ishte e mujtën, për shamull janë dy artiste, aktoret njëftëna. Jolanda Shala e Katrina Biga, profesoresh Marie Shala e dekoru mm -hmm. nga kuveni popullorë, është profesoresh doktoresh Esterina Halili, e vite me radha dhe kjo drejtu se televizioni shqiptar, pedagoge, është Flora Marashi, mm -hmm. e, në, në dheqen e Miss Globit, pra disa viteve, bile një për ka qenë edhe gazetare për stacionit tuaj. Mm -hmm. e, për, po, për gjimajt, Ka dhe të tjerë personalitet dhe për shamull profesor doktor Petrit Tëquni, më falë një bardhë këquni, Petrit Petri Tëquni, generalit, është drejtori spitalit Logan në New York. Janë vleznit Nikolina Anton Qafnana, për t'i përmlel të dy zbashkut, kampion në Shqipni, në Ukrahin dhe në Verona. është mm -hmm. lula një më za diplomate, ishtë dëritori e sheporti Dursit. Ashtë një lullë tjetë, lula në ja kampionën në shtizë në vitet 50-etë kur femë në atëherë me rejfare pak pa për veshpina thanit e në një tjetër të spikatën. Po ka edhe një një pa, shumë të spikatur në gjimajt. Për shemu, e, ashtë Petrit Skafia, fatkecësisht i ndar nga jeta, 2 vjetë për para, në mos një 24 vjeqare, kampion pjenë botet në kickbox. Ashtë një pjegjimajve, ashtë nga dera Katrinsë, bashkëshorë e ja etuk Jakovës një gru me shumë reputacion nga një dere e madhe, dhe sfunit mund përmeni një një për tjetër që kam konflikt interesit, mund këmën të azjas zëvgjeta. Shumë bukur. Êshtë shumë kënëci në fakti dhe gjosh emrat e tilë të këpërmëndën, në doja që regjiat në shoshiron të edhe me fotot që ne po përmëndim këta njëres të shquar, të cilat kanë dhenë kontributja shzakonshëm për këtë zonë dhe sigurisht njëhen i vetëm në Shqipëri, por anë e këntë botës, disa prej tyre. Më të regu pak në qoftë se të foto që ju keni si sot në studio dhe i keni siguruar, e, ju kanë hapur shumë punë, kanë dashë shumë mundë. Ka qenë e thjesht apo e vështirë t'i gjeje? E, si shklashe edhe në fjidhim, E, kur futesh nuk parashikon, mm -hmm. sepse her, her pas herë, po të adish, në është të kalojnë edhe limitet. Për shemë, siguru va fotët, mm -hmm. po fatkesisht, e, një pjesë e tyne më vjen kesë, më vjen për nuk të qa, existoj? sepse jo vetëm nuk egzistojnë, linda po ashtë fatkesi një trishtim, sepse nuk ka lanë pasartës. Ah. Bile, bile kanë kan vdek edhe, edhe në disa prej tyne në mirim, edhe në lëmosh, tuk kënë personalitete të njoftë të na, tjida, në Europë e me gjartë, të, të të rëndit, tjia. sepse të gjithë menujmë se si do na vin, të na vinë e funit. Mirë po, unë banat shmës duke kërku në arshive tjere tjera, i realizova, mirë po, kishin edhe okeljen e institucionit ku mersha. Mm -hmm. Mirë po, në konsult me një person juridik, më thotë mosë. Pra, ishte ba komplet e, klipi gadi, ishte ba klipi edhe thot, për këtë dhe të apsësh. Sepse, është e palejushme në bazë të ligjit a që ka më bja, për, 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 për marrë dokumentacionit, personaliteteve, mm -hmm. pa autorizim të ministrisë. Dhe, këtë që ke ba këtë retushime, është, si me thanë, falsifikimi dokumentacionit mm -hmm. zyrtarë. Atëherë, montajji u deshtë, mori për sritë, por ishte të mërës ishte fështirë, sepse me thanë drejten, këtë studion Phoenix e kisha bezdit së në mënyrën më të tejkë s'ka një shmet mund shme. Ja me po, bindur. Po, <laughs> <laughs> <vetë>. po kamulia <laughs> e ka në tari mm -hmm. Zef Bega, bashkëpuntor i tyne prej vite me rallë, a kupten, ishte a që ajo që e... ju kanë dimuar. Mas Iri shumë përpje kjeve. Jini konsultuar me muzikantë të fushës për këngën? Po, këtë që të livrësh, duhet të konsultohesh. A tjetër, që këtë që të Për shumë, për, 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 për materialet studios të duhet konsultohesh, me të faktën, jo me lindën, po me një gazetar tjetër. Për shumë, jam konsultuar me profesor Agim Doqin, fjidhemisht me atë pasaj, me për anjëz të fushës, me profesor Zefqoben, që më ka një mujer zakonisht, por kam pasë bashkëpunim të ngusht, edhe nga njohja, po edhe nga puna me pojetin Lula Shbrigja. Mm -hmm. Si u realizua klipi, Mark? Ah, këtu i kjo, si thërin lap, tash një histori më vete. E, në fakt, në projektin tim, tre vjetë për para, unë kisha logarit një operator që së mund të përmeni e emnin sepse mund të kjenë konflikt, por, por është me shumë autoritetë në shkodër, shumë profesionistë, por kanë të arim kërkote nga që i bashkëpunën me studion Fenix, mm -hmm. a kuptën edhe nuk kisha si të thushë se si të aprishë, a imë sugjeroj, dhe u detyrova që të marë bashkëpunëtor të e, e zefit. Atër, unë zhjolla zëfbegën në fakt në konsult me profesor Zefqobën. Edhe më thotë, kjo kongë, e pike historike... I rinë më ati më mirë, i shkon ati për shtapë. Sepse ka shumë njerës që më thojnë, pse jo x-i e y-loni. Mirë po njerëzit nuk jenë futë në detojët, e shumë jam paka shumë një profesionist autodidakt, sepse ashtë të pakten po 2-3 ri këngë që I po realizoar. i organizaj, mirë pa po i tjetë nga pa po dhja, je pa opinionin e vetë, po gjithës e si du të marrë me, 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 me dashamirësi. Mm -hmm. Atëherë, klipi është realizuar në këtë mënyrë. Që ditën e parë, kur bashkëpunova... Të dëshëroja që të në shëqëron të edhe klipi ndërko që në flasim, të shojmë edhe pamjet e ti. E, sa po e, kërko, e, bis, në bisedin e parë, me kanktarin Zëvega, i kërkova që një natë ta kalojmë në Dugajin. Sepse, unë thash për i shumë kosh, kisha para pregadit, edhe venin, edhe terenin, se kur do të bëheshin gjirimet, bile bile kam shku me djalin, kam pregadit, jenë dysa shkame që dalin aty në klip, është dishka shumë e veçantë, ku thuhet nga ky takimi, sriotit, kjo takimi i Gjergj Kastriotit, kjo beslidhje u thy, thuhet si legendë, nuk një e kam si gjithë rrë shumë, aja është qa një shkam që jashtë qëdia qëdirave, se si u qa shkami për, për zgjatit, a kuptën, në kohën kërë është jashtë tepër, mm -hmm. ishtë në është. Edhe unë kisha disa sekuenca, kisha menimin që me i ba po, nga lodhja të prume, nga raskapitja ishte i pa munën, vetëm a i grupi, se me thani kostumeve komentare, kom edhe operatori realizej që aty në e kanë zirë disa e në klip, sepse ju bani shumë për shtypje. E... Fidhimisht, Kjo nuk u realizu, po edhe ardhja në shkodrë e ekipit që për të njësë heret u ba e pa mujtën. Masa ne ju në insistova të këzefi që nërën 5 minulti me, pre, me pretendimin se gjoja rruga, thëthit, është në rimënd edhe është e blokume që nga ora 5. Mm -hmm, mm -hmm. Mirë po gjatë gjithë rrugës dhe këzefi më thoshte ku ashtë pengesa, ku ashtë trau që blokon rrugën. Ideja e ti ishte se dërshkojmë që nërgjimajve, këtë duke qenë, dhanër shalet, pa ka shumë dite kishën, po, mm -hmm. edhe, ideja e ti ishte syni kaltër, edhe kisha e kimajve, mirë po e, grupit operatorve ju thashë, jo syni ne kaltër, ka të kthehena, pra si shte në planet e minja, mm -hmm. pas taj kur kena rrit të kisha, me fori me, me një rrugë parru, shumë rezikshme, Sa për po jemi ull nga furistrata, kishim marë, si me thanë, gjitha pa isit, na dolen kafsh për para, për transporte, për të, të gjitha, po ne, na dzuni, një rrebesh i jesh zakonëshëm. Nuk isha as aj që të eci, as aj që të kthehen. Mirë po, e, shtërusha alternativen, si kur, sa ma nelt koha hapet, në fakt në dhe Ne sa po arritme në venin kryesor gjirimit në Bobna, që jashtë, rrëth 1800 meter edhe në hymjet klipit është e shkryume, pra ne prej aty prejk një majën e bikës 2232 meter, e, nga stuhia imagina të veshën kostumet komëtare, ku për kishim edhe gjublet originale, por e rralë kjo, por ishte e pa mujton, sepse përshkak për të, të reshjeve, e, mesatarisht, di, një veshje, një gjubletet me, me, me pjesë tira, kërkon rrëth një orë. Mm -hmm. Aty në në rrëbeshin e stuhis, se në për ato pëm të ahave, majnë sa majnë, ma sa ne i zbrazen keqas, mm -hmm. e, ashtë realizun me i fja në këto kushte, bile ka edhe disa foto aty, ku rrëbeshi nuk pushonte, kurse operatori, ja për shamu duke në aty lullet, se si ka në ra, mm -hmm. kurse operatorit thoshin, rrinit të qetë, si me thanë, majën i vedin, sepse ju shiu nuk do t'ju bjerë. Ishin kamrat teknologjisë te për t'larë. Në faktë shiu duket në disa vënde, por i jo, ka dhënë në të e vetë. Jo, jo vetëm kësë linda, po në një studio, këtë në shkodër, më thanë kjo është improvizim nuk eksistën mundësia që t'jenë shiu i vërtet. Tha që jo kjo është shiu i zotit dhe improvizuar. Pra në ftyrën e këtyne të, të personave të ekipit, nuk duke të shiu në një kohë, kur duke të qartë bukor gjitha i, i qa rëbesh. Me dërtet shumë bukur. Pas të ne gjithë ma vonë, sa po arritë në të kisha gjimaj dhe, dhe nuk me rritme, si thashtë, në disa venet të tjera, mm -hmm. u hap koha, fatë <laughs> sepse ka qenë për, për të realizuar edhe një jetë i mirë, pa tjetër që si edhe dhe pun të bukura pas taj. Mark, më thuaj, ke marrë komplimente? Në fakt, komplimentet janë shumë ta Aha. nuk është për belullin, po në pak ditë. Sa dit ka që është lanëcuar klipi? Janë dikun 2-13 dit, dit me sa dhe, di, dhe jan, sa di janë 1.150.000 klikime. Janë 1.150.000 klikime. Sa bukur. Me të në drejtën kanë kënë të Sa bukur. Sa bukur. Me të në komplimentit kanë kënë të veçanta. Janë bilet në është edhe prej njëzve që... Mund të ndashë ndë një mene? Për shamë, një prej tyne, mm -hmm. mund të spika sepse, është edhe i shkurt, e kërët gazetarisë shqiptare besnik dizdarit. Mm -hmm. Sa po e pash dhe e dëgjova mark, ju lumët. Mi të gjitha shumë originale në përmajtje, melod melod melodioze dhe tradicionale në muziken që po e quaj karakteristiket malsis, vargjet goditura dhe gjithë shka e shkrir në hieshin e kostumeve dhe mandej kjo natyrë fantastike, eshtë me dëvërtet për të mahnitur edhe një herë urime. E, me qenë se kisha ki, e, e, ishi në kongë personalitetet sportit, ja dërgova dhe në mikë Mehmetit në firenë. A, sa bukur, që dhe shumë. Pasa një urimi veçantë mm -hmm. më vjen nga aktori i malë, qënë lajqi, një kosisht studius dhe po të usë, aktori i. Nga poeti, si mund të qujmë një farmënyrët dhe bashkëpëntori, Agim Doqi, Zef Choba shkrimtarja dhe studiusja që ka bëjnë enciklopedinë e shkodrës, zonja Zemnepe Dibra, mm -hmm. profesori Muhammed Shala. Emra mratë shuar, i po, përshëndesim të gjithë nëse në një gjithë të më gjithë. Si dhe një intelektual duka gjinas, në ushta nërtë vetëmit, lukë dreni. Besoj zemra malë. Po, ashtë mërë si njeri u kur realizëm diçka mm -hmm. që i knaqet, është knetësi. Ka prej atyne për shamu që mund të edhe vrejt e tjera, tjera, por i mirë er presë sepse është një shprejhje një filozofit francesë, thot kur flasë një grup njerëzish, unë po e thëmë grup, elita duhet heshtë. A, sa bukar, pa tjetër. Për shamu, Ashtëve... ka njerëz që ju kërkoj bashkëpunim, si të thashë, të ke për, për për, për pjesëtë e familje, sa më thotë, pak ma vonë, dhe takona, dhe të rrimë një kafe, i kërkoj për djemë të e ti, që mund të ishin kandidat për kangen, mm -hmm. dhe diftohet i indiferent. Pas taj më rapa, si kur, mm, a ku pëtë janë këto, janë gjanë i kena përdishme, i kena dhe, dhe në familje. Jënë suar me këto, pa tjetër. Unë të në ndërë shumë që ishe në studion time, ne kemi vetëm pak minuta në dispozicion sa për të ndjekur këngën edhe klipin. Të Mark për gjithë prezentim që na bëre, prezentim për këto personajet gimeve, duke gjinit, dhe të felim shumë edhe për iniciativa që ti realizon gjithë shka vetë, me sponsorizimet të tua, me gjirat të tua, të cilat në fakt janë të kushtushme, se pësun di se sa mund dhe impenjim ka një kën, nga që më te për një klip, dhe të përgëzoj për të të falim derit. Urimin rrallë për shkon për ju, Falimderit. sepse ju jenë një media që publikoni, e ashtë ma e për evenimentet të tila, jeni gjithmonë prezent, pra ne ashtë knaqësi që të vinderë në tuaj. Falim deri shumë. Në me lejën tëndër, të ndët të japim këngën dhe klipin, nërko një pëlendroj që në ndoqet, edhe ndishtë një edhe këngën e gjimajve të duke gjinit. Ndjekin së bashko. E njësi kamen hurat nërësave të legenda Historinë e rojnë nërbreza A manet e qenë bën toka Në rojë malet No it was joined.